Miqtë mi, mirëdita dhe mirë se erdhën në transmetimin tonë të drejtë për drejtë. Si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku ditën e sotme do të ndalojmë në një ngjarje shumë të rëndë të ndodhur 16 vite më parë në familjen Gjika nga Tirana, ku djali 40 vjeçar në atë kohë ka kryer një vetvrasje dhe rrethanat që i kanë shtyr drejt kësaj vetvrasje duke u mbytur në liçenin artificial të Tiranës, do të shpjegohen ditën e sotme nga familjarët e tij në këtë studio. Por pse janë kujtuar ato mbas 16 viteve? Çfarë kanë zbuluar? A ka pasur persona që e kanë shtyr drejt vetvrasjes 40 vjeçarin e asaj kohe? Përse ditën e sotme familjarët dhe familja Gjika deklarojnë që djali i tyre nuk ka lënë asnjë pasardhës? Këto dhe shumë detaje të tjera, a ka pasardhës të këtij personi apo jo, do të zbulohen në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Unë në studio kam zonjën avokate Nexhi Beqiri, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje zonja. Dhe në një studio tjetër paralel është Elena Lilaj, opinionistja jone, përshëndes në këtë moment. Përshëndetje Elen. Përshëndetje Evis, mirë se u gjeta. Faleminderit, do të jemi së bashku në këtë histori tragjike që mbas 16 vitesh familja Gjika ka thyer rreshtjen dhe kërkon në emisionin Me Zemër të Hapur të rrëfej rrethanat e vetvrasjes së djalit të 40 vjeçar, por ndërkohë do të flasi edhe për pasardhësin, ka lënë apo jo pasardhës. Përse bëhet fjalë, ndiqni materialin e përgatitur nga gazetarja Anila Ahmataj dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë. Në studion e emisionit Me Zemër të Hapur do të rrëfehet një histori njerëzore mjaft e dhimbshme e një familje nga Tirana, e cila humbi djalin e saj të vetëm. Prokop Gjika, babai 86 vjeç, i cili rrëfen për emision në një lidhje telefonike, dhimbjen e madhe që i ka kapluar shpirtin. Por në anën tjetër nga Grishia, vajza e vogël e Prokopit shpreh me lot në sy dhimbjen që i la pas largimi parakoshëm i të vllajt. 86 vjeçari, babai të ndjerit Arben Gjika, ndan brengat si dhe kërkon ndihmë për zbardhjen e të vërtetës së vdekjes së të birit në moshë fare të re më 13 shtator të vitit 2004. Ka akuzon për vdekjen e të birit sot Prokopi, cili është mesazhi i tij. Çfarë akuze tjetër të rënd do të shpreh ekskluzivisht në studio vajza e tij Bona. Ju ftoj të ndiqni emisionin. Rikthehemi në studio dhe përfaqësuese e kësaj familje është motra e të ndjerit, i cili ka ndruar jetë vetëm 16 vite më parë. Ai është vetëm mbytur në liçenin artificial edhe një herë, por se si e kanë mësuar këtë lajm të kopshëm familja Gjika, un jam në një lidhje të drejtë për drejtë Skype nga Greqia me motrën e të ndjerit. Përshëndetje zonj. Përshëndetje. Në radhë të parë, falenderoj që ke gjetur që historinë e familjes tuaj, një histori shumë e dhimbshme, e 16 viteve më parë, se çfarë ka ndodhur me vllajin tuaj, a ka pasur persona të cilët e kanë shtyr drejt vetvrasjes, do të diskutohen gjëra gjatë në këtë studio. Por ajo çfarë ju shqetëson më tepër ju si familje është, a ka sjell në jetë trashëgimtar vllai juaj? Si e keni mësuar ju këtë fakt që nusja e vllait ju ka prezantuar me fëmin e vllait tuaj, ndërkohë që ju thoni që vllai nuk ka pasur pasardhës? Këto dhe shumë detaje të tjera do t'i flasim me ju e dashur drejt për së drejti nga Greqia. Por për gjithë ata që po na ndjekin dhe po flasim për historinë e familjes Gjika, e cila jeton në Tiranë dhe ka përjetuar këtë dhimbje të madhe, pyesin ndoshta pse keni vendosur të fshehni portretin tuaj. Për teleshikuesin është një pyetje që ja u bëj gjithë të ftuarve të mi. Ju pse vendosët, zonj? Nuk dua që të dal. Nuk dëshironit, po. Kishit ja frikë nga paragjykimet, keni do një tjetër problem, mund t'i kërcënohet jeta? Nuk dua të bisedoj akoma, nuk dua fare. Mirë, unë falenderoj, po të ishim në kushte normale në këtë studio, do t'ishte i ftuar edhe baba juaj për shkak të moshës, dhe ai jeton pak larg qendrës së Tiranës, e pa mundësi për të ardhur në pranë zyrave tona. Tashmë do ta kemi komunikimin, unë nuk e di nëse do mundemi në transmetim të drejtë për drejtë në një lidhje telefonike edhe me babain tuaj, për shkak edhe të moshës dhe mosdigjimit që shkakton mosha e babait tuaj. Duhet të kemi edhe mirëkuptimin e teleshikuesve. Mirë, ndalojmë pak tek mesi i shtatorit, ka qenë data 13 apo 14 shtator i vitit 2004. Çfarë ka ndodhur në atë kohë? Mesi apo nga fillimi të lutem?
Po, atëherë flasim pak për jetën e vllajt tuaj derisa të dalim tek momenti i vështirë që ju keni mësuar edhe vdekjen e tij. Po. Bravo. Ky vlla ka jetuar 7 vjet në Greqi, ike Hajde. Edhe aty në Greqi ka punuar, po pa dokumenta. Lekët që ka punuar i kam mbyllur në Greqi. Po. Ike Hajde vinte në Shqipëri dhe ktheheshe prapë në Greqi. Bashkë 7 viteve, ky u njojtë me një nga Berati. Ja bëri hala e nusës. Po. Si për shkëpërish, ky nuk donte që të bëheshe këtë muhabet, i thot halës nusës që nuk dua i thot të bëheshe këtë muhabet, se unë dua të iki i thot prapë. Nuk dua të rikë këtu në Shqipëri, të më nëzish jetër. Jo i thot kjo, se o qupe mirë i thot. Ti të da shikosh me njerë të pame, ti do të ardhë përkundosh të mua bete, do të amarësh i thot. Edhe ashtu që, e pa, vajti të këhalë e kësa, si që e ka hedhur atje, të kë kapja që ka pyrë kënë në kape, se ka pyrë kape, hajde të ishën kape, i luteshe një, dy i luteshe halave, si përfundim, ishte dhe ishtë nusja aty, edhe e pa e përqeri për një herë. Me siguri du t'i përbëndi një gjërë, se për një herë si ka mundësi, nese. Aty njëse të vlaj prapë në Greqi që të bërë një dasëm. Vete në Greqi, jeto në Greqi ky, dhe në të komë basë sa muajsh ky i ku në Mars, njerëzit e nusës e quen nusën e këtit e quen në Greqi. Nga njerëz e nusës e quen në Greqi. Nuk e erdi asë vla i në të aqonde, asë nemi nga njerëz të tanë që të aqonde në Greqi. Vajti vetë kjo si nusë, vajti vetë buri. Nuk e mori buri. Se nga vajti qështë e ku nuk e di, rëthana. Me gjitha thënë vetë në Greqi 7 vjetë. Ati e 7 vjetë gjatë kur jetovi ati, kjo i largovi nga njerëzit. I largovi nga motra, nga prindri, vlajnë tim, mos të plisë të fare, e izolovi të kishtë vetëm ajo, të mos plisë të nasë njeri, dhe halët e mija nuk i donë të i farit këtë i shkoni në berë. Edhe që veprovi? Vetëm 7 vjetë në Greqi, u këthyë, e mërë babin, atë ditë që është njësur e mërë babin në telefonë dhe i thot, unë dua i thot garajin të bëjt gati garajt i thot. Që të jetë bosh, se unë do vim me makinë të madhe i thot. Në regu, babi, sa kishtë mundësi, e kastrovi garajin, i qovi i pas taj kishtë mbritu në orën, dytë natës kam mbritu në makina, me plaqka që kishtë marë këta, nga Greqia, edhe futem në të ko ishe dhe shtia tjetër e motrës time, futim plaqka dhe të dyra dhe garajti dhe shtia e motrës, të mbush plot në plaqka. Unë në të ko, kjo ka qënë shazane, edhe unë në të ko kanë qënë shazane, me fmi në dytu. Edhe kjo i thoshte, që unë e kam djali i thoshte, vlajtim. Në fakt, se kishtë djali, kishtë e vlajtë. E bëndi që si e si, që ta bëndi për vete vlajtim. Vlajtim nuk e donte, se kur i dilte magjia, vlajtim, vlajtim nuk e donte këta. Kur i donte magji, e donte vlajtim. Si për fundim, unë nga këtane, në fotë për abi, që si dhe qukën të të mbaj unë, me qënë se vajti vlajti ati, unë e mërë babam telefonë dhe i them, në qënë se ke probleme, i them unë, babi, që mos keni probleme me aty në shpi, me qënë se erdi vlajt bashkë me nuse, ju me qukën të babi, mua e qukën të është e vogël të të, nuk më shkeqon gjë mua. Nisi qukën i them unë, s'ka gjë i them unë, se e mbaj unë qukën, nuk kam probleme i them unë. Në bashkë 3-4 ditëve kështu, më mërë babi në telefonë dhe në thotë mua babi që
Mirë shumë të mua, hajde, mirë qupëm të mua, se nuk dua të që ke qupa të qupë. Në regullë, më ba, unë të tashtu, unë e marë qupën i tashtu. Nese, për zjasë të shumë, që më të bëjshin debate atje në shpiri, i sa e që të mirë e qupën. Në të po, kë do të tërgumon të shpirë, si një shqiptarë, tërgumon shqipë, edhe kë do të tërgumon të shpirë. Djera e këtit, tani, e mërë në telefonë dhe i lutëshe që të vitën në të shkote të Berat, të nuse i për nga Beratit. Po, e thamë. Po. Edhe... është qupa e vangjirë bobës dhe e tablinë në bobës. Jo. A, të lutëm, zonë, ja një minutë, një minutë, më të gjoni pak për parë se të unim në transmitim të drejtë për drejtë. Ju tashmë e dini marrveshjen me emisionin Në Zemër të Hapur, ku emrat e personave të cilët nuk janë në këtë studio dhe akuzohen nga ana juaj nuk i përmendet pra emri. Në këtë moment, ashtu siç keni vendosur edhe ju të ruani anonimatin tuaj, pa treguar se si e keni emrin, pa treguar portretin tuaj, atëherë në këtë moment e keni të ndaluar ose do merrni ju përgjegjësitë ligjore sepse ne distancohemi nga ajo që ju sapo përmendët emrin. Ne nuk jemi këtu për demaskuar familjen e askujt. Ne jemi këtu për të folur pikërisht për atë çfarë ka ndodhur brenda familjes tuaj, ka akuzoni ju dhe në momentin që përmenden emrat do përballeni ligjërisht ju me këto akuza të cilat unë nuk i marr përsipër në janë të vërteta apo jo. Prandaj siç kemi respektuar anonimatin tuaj, portretin tuaj, të lutem nuk mund të përmendësh ishte një marrëveshje që e kishe bër me stafin e këtij emisioni dhe mos e përdor emisionin me që jemi në transmetim live. Prandaj ju të rrej edhe një herë vëmendjen. Atëherë, ne duhet jemi transparent që po lidhemi me Skype nga Greqia se duhet ishe në këtë studio, zonjë. Dhe nuk u thoni për shkak të vendodhjes tuaj. E kemi mbuluar portretin tuaj, nuk kemi përmendur asnjë emër, përveç se babai tuaj i cili e ka kërkuar me emër me mbi emër të jetë fizikisht në këtë studio. Pra, është plotësuar një marrëveshje me ju. Zonjë, është plotësuar një marrëveshje me ju. Ju po ngrini akuza shumë të rënda për këtë familje, për këtë zonjë. Madje deklaroni që mund të mos jetë trashëgimtare mbesa juaj. Mund të mos jetë trashëgimtarja e vllajt, pra janë akuza shumë të rënda. Të lutem, është kjo marrëveshje dhe nuk mund të përmendësh me emër dhe me mbiemër çdo person që ti akuzon. Mund të thuash familja, vjerri, vjera, prindrit e nusës së vllajt, për këtë kishim rënë dakord. Mua, të lutem, se ma zinë të mojë, ku i to ju në dhe ku e emri ti, se ma zinë në gojë. Unë në thashë nuk dua. Atër, zonë. Kure në të kuar, ju për në fjëllim, që e në dua, shumë i rvajti dhe atje, më kishit e emri në tim, edhe emri, edhe kishit edhe ku i to ju. Se, unë në thashë nuk dua. Tani, është një gjë që ne do të zgjidhim edhe me stafin, por unë mbaj përgjegjësi për atë që po them unë. Në transmetim të drejtë për drejtë, si drejtuese këtij emisioni, autori këtij emisioni, ju pyeta, keni fshehur portretin, po bëjmë një lidhje të drejtë për drejtë Skype, vendodhjen tuaj duhet ta themi, sepse edhe prejardhjen e familjes tuaj, sipas të dhënave të babait, më dha emrin e familjes, mbi emrin e familjes dhe emrin e tij e kemi përmendur dhe ti je vajza. Ti ke një tjetër mbi emër zonjë se jepe e martuar dhe nuk të është përmendur emri. Prandaj të lutem të jemi të kujdes. Të lutem, nuk mund të shfrytëzosh transmetimin e drejt për drejt të këti emisioni me emra dhe me mbi emra. Gjithsesi, ju mbani përgjegjësi ligjore, mund t'i përmendni këto emra, ne distancohemi dhe do t'i kërkojmë falje sa po të vijemi në kontakt edhe me këto familje. Atëre, e ndërprisim këtu transmetimin për t'u lidhur me palën tjetër, nuk e dia do t'a pranoj apo jo nusja e vllajt tënd, lidhe me zonjën sepse ju është përmendur emri në këto çaste. Atëherë lidhemi me zonjën e cila akuzohet, prindrit e saj sapo ju përmendën emrin, i kërkojmë ndjes. Në këtë transmetim jemi live, ndodhin dhe të tilla prishje marrëveshje me që nuk ka ndodhur deri më sot. Në fakt 16 vite transmetimi të drejtë për drejtë, apo duken që mlefet dhe inatet brenda familjes Gjika, me sa duket që kanë shumë të mëdha. Dhimbja shumë e madhe. Dhe unë do doja të lidhesha me zonjën. Zonja ose na ndjek dhe nuk e ngre numrin e telefonit. Është nusja e vllajt, është vllai që ka ndruar jetë, mund ta mirë kuptojmë edhe motrën e të ndjerit për shkak të asaj çfarë ka kaluar kjo familje në 16 vite.
Akuza e kësaj familje është që dikush e ka shtyrë drejt vetvrasjes 40 vjeçarin. Të shikojmë se kë akuzon familja sot. Atëherë është e mjaftueshme regjia, kjo zonjë mund të telefonohet, mund t'i dërgohet një mesazh që kush jemi dhe çfarë kërkojmë nga zonja. Faleminderit edhe një herë për të kthyer tek zonja e cila është në një lidhje të drejtë për drejtë, është motra e të ndjerit. Atëherë zonjë, ju pa akuzoni që Vjerri dhe Vjera e vllajt tuaj kërkonin që në atë kohë vllai juaj të shkëputej nga Tirana ku ishte kthyer nga Greqia nga emigracioni dhe të zhvendosej në Berat, apo jo? Jo të zhvendosej, se të vinte një vizitë, që kishte vajtur akoma ai. Vetëm për një vizitë, okay. Çfarë ndodhi në këtë debat? Po çfarë të keqe kishte këtu, sipas jush, si familjar të tij? Jo, nuk ka asgjë të keqe se si i duhet shkonte. Vajti për t'i takuar ata apo jo? Vajti për t'i takuar ata? Vajti për të takuar, a i në atë kohë nuk do të shkonte në atë kohë, që të shkonte në Berat. Pra, të do të të regulon. Po, ju po thoni që ka qenë një martesë sforcuar, pra, madje ju shkoni për te asaj, ju besoni si duket tek magjit, pretendoni që ka qenë ndoshta ndëm dikimin. I ka bërë ajo. Mirë, pra, zonjë, se jeni në nivelin atyre qytetarve që besojnë, ndoshta ka qytetarë që nuk e besojnë, se ne kemi një mesazh edhe për publikun, ka disa qytetarë shqiptarë të cilat nuk besojnë në këto gjëra. Ka disa që besojnë si puna juaj. Pra ju thoni që është në ndikimin e një magjie, vllai juaj në atë kohë, sa që u martua me këtë zonjë, familja e saj e detyroi të shkonte në Greqi, sepse vllai juaj nuk kërkonte të jetonte me të shoqe në Greqi, kanë jetuar prej shumë vitesh dhe vendosën të riktheheshin. Po ashtu të vinte në Shqipëri të bënte dasëm, ta vinte me dasëm. Po pa tjetër sepse ishte shtatzan, apo jo? Vajtë, shtatë vjetë dhe u bëti i shtatzan, ajo. Po, pastaj? Përse i erdhëm, vaj në të kohën, kur ishë në Greqi, vitet e fundit, kishë dindje koke. Po. Edhe ka ardhë me dindje koke në Greqi, nga Greqia për në Shqipëri, në Tiranë. Ka ardhë me dindje koke, a i ishë në picet. Po. Me picet që kishë ujë, picetën që e vinte në kokë, me peshqirë. Që vinte kokë, kishë dindje të të mershme. A rriti të vizitoj, të diagnostikoj, qëfar kishte vllai juaj? Jo, se vllai në veskemi asë një sëmundje. Vati është 87 vjetë, po shkon 88 vjetë, dhe nuk dinda njërë të marim dhe njëri lashe. Asë babi, asë mamaja, asë një fëmijët. Nuk dinda njërë të kemi vizituar në shpital. Me qovë që unë gënjëj, urdhëroj e keni shpitalin ati apër, sa njërë ka vajtu në... Në spital imat ose imam, ose fëmijët, dhe fëmijët, asë njerë nuk të vajtë. Dakor, që prindri tuaj nuk vuajnë nga ndonjë sëmundje, edhe përshka këtë moshës kjo nuk të thotë që vllai juaj mund të mos këtë pasur një problem, jo sëmundje, me cilën duhet bashkëtonte, një problem shëndetësorë. Vllai im nuk ka pasur fare probleme me sëmundje, dhimbje koke, asë njerë. Nuk ka pasur dhimbje koke, thoni ju? Jo, asë njerë. Asë njerë. Po mund të ndërgjë në një moment të caktuar, zonë që koka në dhëmë të gjithve. Qëfar do të thotë kjo? Po pa një minut, kur dhëmë një qikoka, ka depon edhe të kalon. A e i po të temë nuk ishte dhimbje, ishte dhimbje koke kur është që nga Greqia po të temë. Po pra, ne kuptojmë situatën, por duhet shkonte të vizitoje dhe ta përcaktonin mjekët. Se sot mbas 16 viteve që ai ka ndruar jetë, nuk mund t'ju japim dot shpjegime se mund të jetë edhe një problem shëndetësor. Pa një minutë. Ne nuk po kërkojmë mbas 16 viteve. Më dëgjo këtu. Ne edhe kemi kërkuar që në mbylli syt vllai kishte 40 ditë. Ne pe nuk lëvizin dot se prisin njerëzit mbas 40 ditëve. Para 20 ditëve, nuse vllajt ka hedhur në gjyq, shpi, që të merte pasurin e shis. Mje pra, kjo është një tjetër problem, por të ndalojmë pak, sepse ju keni... Të ndajkim të gjëra, më pa një minutë, të shprejmë dhe unë. Ajo e hodhi shpi në gjyq,
E fitovi, si e fitovi, punë e saj e fitovi, dhe ima, dhe mamaja ime ishte këtu tek mua, dhe nuk i të dot, që të vazhdojnë të gjyqin. Ato e bërën, si e si, se atërë në atë kohë, ishte regjimi Sali Berishës, e kishe Sali Berisha, dhe si e ma në vrovën ata, unë nuk e di, në gjyq nuk ka qenë baba i fare atyje, asë babi, asë mami, se ka qenë këtu tek mua, dhe ata e kam bërë të me avukate, me gjukata tje, që që kam fituar me letë, unë nuk e di fare, edhe fituar shpirë. Babi ka paguar 10 milion, nuk e di a 10 milion, a 10 milion, nuk e di mirë, që mos të vinte në shpi kjo, në shpi, ja dha këto lekët, edhe ka dhënë dhe lekët e arkivolit, ja ka quar me dokumenta janë këto, unë që se po flasim për përpjestimin e pasuris, por nuk kemi folur ende për vetvrasjen e vllajt tuaj, sepse ju keni dyshime që ka persona të cilët mund ta kenë shtyrë drejt vetvrasjes dhe për shumë arsye. Mirë, ndalojmë pak këtu për të sqaruar edhe ty se fole për regjimin, ndërkohë që këtu flasim për qeveri. Nuk flasim për regjime, nuk kam regjime dhe aq më tepër në vitin 2004. Ju flisni për përpjestimin e pasuris. Të lutem, zoj, vetëm më dëgjo pak, sepse këtu kam një pozicion që duhet sqaroj edhe të gjithë teleshikuesit. Mos ma bëj të pamundur. Atëre, po flasim për qeveri dhe po flasim dhe për gjyqësor, për përpjestimin e pasuris. Gjykata është një institucion i pavarur nga qeveria apo regjimi të cilit ju i deklarojni pak më përpara. Prandaj të tregojmë të kujdesshëm në përmendjen e emrave. Nuk ka lidhje qeveria kush ka qenë, çfarë viti ka qenë apo kush qeveri ka qenë. Të lutem, gjyqësori është një institucion i pavarur. E kërkuat mbas 16 vjetëve. Mirë pra, unë dua të orientoj, vetëm më mirë kupto, dua të orientoj sa më drejt. Ty edhe të leshikuesin. Nuk ka rëndësi kush qeveri ka qënë, apo kush regjim ka qënë. Po flasim për përpjestimin e pasuris që zonja me të pa drejt. Si pas jush e ka kërkuar për para se të bëshin 20-at e vlajë tuaj. Këtë po themi. Ajo, e përkojme analizat e vlajë. Unë po kërkojmë analizat e qupës të fëmijës. Po pra, ju deklaronin që vllai juaj nuk ka sjell në jetë pasardhës si që është vajza 16 vjeç që sot. Ju kërkoni kryerjen e në analizave të ADN-s, që vllai juaj nuk ka trashëgimtar dhe ka njerëz afër vllajt tuaj të cilët e kanë shtyrë drejt vetvrasjes. Ajo sot, më falni një minutë, ajo sot me pensionin e qupës, e me pensionin në atë vllajt, kur fëmija nuk është e vllajt, është edhe një grekut që ka jetuar ajo, se ajo ka patur dokumenta dhe vlaj i s'kishe dokumenta, si për të dokumenta e ajo? Dhe fëmija, që të bërë analizën ajo të fëmijës? Janë akuza shumë të rënda, ju mund të kene të drejt, por gjithsesi këto përgjigje mund të japi vetëm zonja, jo ne. Atër. Fëmija, nuk është vlaj e tim, se po të ishte vlaj e tim, ajo i bërën të analizat. Ju kuptova drejt. Atëherë, kalojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi pikërisht në këto pika dhe në këto akuza shumë të rënda, shumë të forta që ti ke dhënë drejt për së drejti në studion e emisionit Me Zemër të Hapur dhe unë shpresoj që zonjën ta telefonojmë, ti ke shkuar mesazhe të kuptoj se çfarë po ndodh në këtë transmetim live. Vetëm pas pak më njëherë mbas hapësirës publicitare. Mishtemi jemi rikëthyre në transmitim të drejt për drejt, është nga ato emisione shumë dinamike, me akuza shumë të forta, me histori shumë të dhimshme. Flasim pikërisht për mbytjen e një qytetari 20 vjeçar në liçenin artificial të Tiranës me datën 13 apo 14 shtator të vitit 2004. Me gjitha të pasojat e vetë mbytjes dhe iniciativa pse i ka marrë ky 20 vjeçar në atë kohë, po jep drejt për së drejti, motra e ti në një lidit të drejt për drejt Skype. Atër, zonjë jemi bashkë me akuza shumë të rënda, ndoshta ju keni të drejt, dhimbja shumë e madhe në familjen tuaj, a i u vetfli ju, a pa ju dhënë asnjë lloj sqarimi ju si familjar, por ndërkohë kemi dhe tensione në studion e emisionit Me Zemër të Hapur për shkak edhe të lidhjeve Skype. Thash edhe njëherë, babai juaj duhet ishte në këtë studio, kemi biseduar gjatë me të, a i është
edhe prind, ndoshta edhe pak më i qetë, për shkak edhe të pjekurisë së moshës që ai përcjell dhe mund t'i tregonte me shumë detaje, të paktën fizikisht, po të ishim në kushte të tjera, historinë shumë të dhimbshme të familjes tuaj. Ju mendoni se i gjithë rrengu është bërë pikërisht nga zonja me cilën është martuar vllai juaj. Por kemi diskutuar edhe gjatë hapësirës publicitare me avokaten, me zonjën Exhi Beqiri dhe kemi disa paqartësi. Përpara se të arrim tek këto paqartësi edhe për publikun, le të ndalojmë në një fakt tjetër. Ju si e morët vesh mbytje në liçenin artificial të vllajt tuaj? Atëherë nuk e di në qoftë se zonja më ka ndjekur apo jo, nuk dëgjohet. Si e mora vesh, më mërë babi në telefon, po? Edhe thot, nuk ka ardhë Beni, se vllai im e kishte emrin Arben. Edhe nuk ka ardhë Beni. Po? U mi më faj ka shumë, do vi i ta shumë. Ora ishte 3. Ora, kur ka ikur, këtë ka qenë një, nuk duket, dëmë të gjithë, se një, unë nuk e di. Po? Po vajti në vëllë me qukë më thot mua. A ty u bërë dhe unë me ratë, një dy e mire në telefon më shpesh, shpesh herë e mirja. Do 5 minuta, do 10 minuta, do e në që rekore, e mire do 20 minuta. E mire gjithë më bërë, ma herdi, ma herdi, ma herdi, jo më qukë. Nusja ishë vlajit, po? Kur vete ora 3 më duket kjo e ka parë në televizor, po? Që është mbytur. Po? Del kjo nga dhoma, edhe kur del kjo nga dhoma, nga dera e dhomas, shikon manit, tim, edhe i thot, ku e ke djalin, moj, ku e ke djalin, i thot. Djalin jo, thot, nuk ka përtar në shpi, i thot. Nuk, që fletë këshu ti, i thot, mamaja, që fletë këshu ti, moj, i në Terezita, që po fletë këshu? E, moj, ta, nuk ka përtar djali, ta, ku i ke djalin, i ta? Edhe i ku kjo u fut brënda në dhomë, që rëtu ati, i thot, je në Terezita, veç më shakë beni, i thot, mamaja. Jenë të rëtë, që po thua këshu ti, i thot? Në të vërtet, ashtu ishte si që kishe të në kjo në gojarisht. Mirë, le të bëjmë disa sqarime për publikun. Prej sa kohësh përpara se të mbytej në liçenin artificial, vllai juaj ishte rikthyer së bashku me bashkëshorten dhe me vajzën tek babai juaj dhe jetonte me ta? Një muaj. Vetëm një muaj. Një muaj mbasi erdhi nga Greqia, ndodhi gjithçka. Sa vjeç ishte vajza në atë kohë? Kush vajzë? Nuk ishte vajzë fare, nuk ishte, ishte 7 zanë ajo. Ishte, një pra duhet sqaruar, pra ishte 7 zanë. Mbas 7 viteve që kishin qëndruar bashk, ajo ishte 7 zanë në momentin që kreu këtë vetvrasje vllai juaj. Sa muaj ishte 7 zanë ishte? Sa muaj ishte? Nuk e di. E në ajo në vjetor ka lindu. Në shtator u bëti aksidenti vllai që u ndodhi këtë muaj vit. Po. Në vjetor ka lindur ajo. Në vjetor ka lindur vajza, por ndërkohë ju kishit edhe ato debatet për çelin e aktit trashëgimisë pa bërë 40 ditë vllai juaj. Mirë. Jo, po. Ajo në atë kohë kur ka lindur, që para se të linda, ajo do të rinjte aty në shpi. Do të ikte. Edhe e merë në telefon se i thotë kjo, vete babi në Vareza, edhe qanë. Kur vjen në shpi, babi qanë. Edhe i thotë kjo, qërë ki i thotë që i qanë, i thotë, se zë dim se sa e ki dashur djalin ti. Po e shurat palace, i thotë babi, së të vjen turpi, i thotë. E ke dashur ti, thot, të min ti, thot, më shumë se muaj, thot. Ti, thot, edhe më shduk nga pashe dheu, ti, thot. Mos të bëjnë një diçka, i thot, të keqe këtu, i thot, se ke dhe fëmin, i thot. Pra nda i ke dhe mërë në manë, i thot, edhe në të kohë, babi i ikën, me në telefon që jatë dhe fjamër, që ta i ke nga shpia. Ta jo për i pusë, ta kohë më shumë fitivi në shpi. Mirë, pse e kreu vetë vrasim, vla juaj, si me ndoni? Si me ndoni, ajo ka qenë shkatera, unë nuk e di. Ajo ka qenë shkaktarja, se kur ka ndodhë kjo mua dhe, që më kanë të komëshit, që unë nuk di gjëfare, unë kur marrë vesh atë ditë që ka vdekur, ditën tjetër unë e kam dhirë të rnatën që kam udhëtuar që të vija për në Tiranë. Edhe kur është barosur vlaj, kanë arë, jam bledu gjithë komëshit aty, edhe kanë thënë komëshit, kur ndodhë kjo mua dhe, që
Para se të ndodhe që këmë abet, ka thënë, ta të dy kishin zënë. Kuptuam. Pra, ka pasur një grindje me disë qiftit, ka pasur një grindje, po. Mamaja ime dhe babi nuk ishin aty, të kishin ardhur, kishin ardhur motra ime bashkë me dhëndrin dhe me kalamajt, kishin ardhur aty edhe kishin dalë për të pirë një kafe për jashta dhe nuk ishin aty. Vetëm ta dy të rinjë ishin në shtëpi, vaj dhe ishë lusja, ishin në shtëpi. Ta i dhëndrin, se për qëfar unë nuk e di. Pra, ju mendoni se mbas të zënkës me bashkëshorten e tij në atë kohë, vllai ka kryer vetvrasjen. Mirë, ju thoni që disa muaj pasi vllai juaj ndroi jetë në mënyrë shumë tragjike, bashkëshortja ka sjellë në jetë një trashëgimtari, një vajzë e cila sot aktualisht duhet të jetë 16 vjeç, apo jo? Po, për 17 mbyll në vjetor. Mirë, mirë, është një vajzë adoleshente në një moshë shumë delikate, por ju e përjashtoni. Ajza është familje, nuk i bëj faj, nuk i bëj faj. Më vjen mirë që i përcjell këtë mesazh. Më vjen mirë që i përcjell këtë mesazh, por të lutem mos ma bëj të pamundur sepse edhe jemi me kurriz, je në lidhje Skype, zëri vjen me vonesë, të bëjmë disa pyetje për t'u sqaruar dhe për të marrë fjalën pastaj specialistët për gjithçka që ju mund të kryeni sot mbas 16 viteve. Ju nuk e njihni si trashëgimtare vajzën 16 vjeçare të vllajt tuaj apo jo? Nuk e njoh fare, nuk e njoh fare se kush është, nuk e kam parë, edhe nuk di ndonjë që ka lënë vllaj. Unë nuk e di, e dija që ishte shadane, po me to nuk e di, se ne i kemi thënë që do bëjë analizat e Vllaj juaj ka qenë i celebruar në atë kohë me zonjën? Ka kryer dhe martesën ligjore, ka qenë i celebruar, ndërkohë që zonja pa u bërë 40 ditë, ju thoni që ka bërë çelin e aktit trashëgimis, apo jo? Ka kërkuar pasurinë, çfarë ka përfituar zonja? Unë nuk e di, po që ka thënë babi më duke të 10 milion se kanë ndarë ata si pasë, si ku shite për 20 mi, nuk e di unë tani. Pra, të gjitha parat e grumbulluar nga emigracioni, ju thoni çeli akti trashëgimis ka marrë nga parat e vllajt tuaj, ndërkohë që deklaron që edhe fëmia nuk është trashëgimtare vllajt tuaj, apo jo? Ajo ka marrë gjithë pasurinë që solli me makinë, edhe lekët që ka punuar vllai 7 vjet më përpara dhe 7 vjet që ka punuar bashkë me të. Po. Kokra tyre ku nuk e ka lënë në shtëpi. Aty bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Vllai juaj ka qenë 7 vite i martuar me këtë zonjë. Pse pretendoni që zonja nuk ka mbetur shtatzan me vllain tuaj? Pse mbesa nuk është e juaja? Se nuk ka bërë analizën. I kërkojmë analizën dhe nuk bën. Edhe këto nuk bën dyshim. Si a keni kërkuar të kryej analizën e ADN-s nëpërmjet gjykatës, në rrugë ligjore, gojazi? Si? Mi kërkuar për çdo kush që kur mbasi ka vdekur vllai, ja u bë dhe gjyqi i shtëpive edhe që atyre, që kur është bërë gjyqi, që këtë dhimi kemi kërkuar gjykatës. Edhe ka thënë gjykata, atyre nuk e di ligjit e shtetit, ka thënë duhet të bëj këto pa mbyllur 40 ditë. Mirë, besoj se gjithë teleshikuesit po bëjnë një pyetje ashtu si kërkoj t'ja u bëj edhe unë. Pse u kujtuat mbas 16 vitesh, duke qenë se në atë kohë ekzistonte emisioni Me Zemër të Hapur, ju të thyeni heshtjen. Kam kaq që ti po e them, ne po e kërkojmë çdo ditë, çdo muaj, çdo javë, çdo vit. Po e kërkojmë, nuk e kërkojmë tani. Si po e kërkoni? Po ja kërkoni gjykatës gjithë këtë çështje? Në të gjitha, si të shpjegoj, se nuk i gjithë dhe fjallët në Shqipë. Edhe në rrugë ligjore, por edhe duke biseduar në rrugë qytetare me zonjën. Mirë, ju kuptova. Kemi kërkuar. Ju kuptova. Nuk e di se sa korrekte do tjetë, do të nevojite një telefonat me babajnë tuaj. Me dokumenta, zonjë. Po. I kemi qdo gjë me dokumenta. Ku janë ledo dokumentat, qdo... Zdo letër që është hedur janë të tërë e kërbabin me dokumenta. Nuk kemi në me hiler. Nuk kemi në drecit. Dhe në drecit duat e të përkë analizat të këmijës.
Atë më dëgjoj pak, më dëgjoj pak. Neve e kemi pasur numrin e telefonit të ish-kunatës tuaj, i kemi dërguar një mesazh, e telefonuam në pjesën e parë ku ti ke përmendur emrin e prindërve të saj dhe qytetit nga ajo vjen. Mua më njofton në regji në këtë moment që ka reaguar zonja. Zonjë, të përshëndes drejt për së drejti. Zonjë, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Atëherë, ju lutem edhe një herë, nuk e di nëse jeni njoftuar edhe më parë nga regjia, mbyllni pak zërin e televizorit tuaj dhe më ndiqni vetëm nëpërmjet telefonit. Faleminderit. Po. Atëherë, besoj se dëgjohemi qartë në këtë moment, apo jo? Po, po. Unë të falenderoj një herë që u bërë pjesë e emisionit me zemër të hapur, jemi drejt për së drejti, po e shikon, unë jam Evisa Meti, autorja e këtij emisioni. Ditën e sotme po flasim për një ngjarje të rëndë të 13 apo 14 shtatorit të vitit 2004, ku bashorti juaj është mbytur në liçenin artificial. Në atë kohë ju keni qenë shtatzan dhe pas disa muajsh keni lindur vajzën. Po. Familja Gjika sot hedh disa akuza mbas 16 viteve, ka dyshime që mbas një grindje me ju, zënke që keni pasur në çift, i ndjeri ka shkuar drejt vetflijimit të tij. Po. Dhe më pas ato deklarojnë që pasarsja 16 vjeçaria vajza juaj nuk është e vllajt të tyre. Po. Tani të flasim? Po. Atëherë, sqarojmë këtu dhe më pas dalim edhe tek problemet e tjera ligjore, po. Po. Po, problemet ligjore. Sa për jeni ato akuza që jep ajo zonja aty, ajo nuk quhet zonjë, po për irë të emisionit dhe respektit që kemi nga ju, po i them zonjë, ajo i ka akuza totalisht të rreme. Janë të gjitha mashtrime. Sa për gjeni, unë me të ndjerin Arven Gjika kam jetuar 7 vjetë në Greqi. Dhe 7 vjetë, i kam patu 7 vjetë të lumë të ratë e jetës time. Dhe ata zotërit ish prindrit e bashkësorti tim, vini sa i ridon të qefi dhe kur vini në janin, të ka jo zonja që fletë aty dhe ka kësire kurizin. Në eshë zonjën desh me resin qëtë të kësej fytyrë dhe mos të kësej kurizin. Ne pas ka dashur ka shumë atë vëlla. Por sa për tjeni, unë i kam bydhën totalisht këtë qështje që kërkon ajo zonjë. Unë fëmijën e ka me Aleksandr Gjikën dhe Arben Gjikën, edhe nuk e ndëroj me asë njeri tjetër Arben Gjikën. Se po të isha shu, edhe unë dhe isha martua si gjithë. Po kam patu një burë që më kam bajtu në përvem të dorës. Po të qita këto janë mashtrime. Dhe a i ndjeri bashkëshorti im, në qofë si ka bërë ato dhe prime dhe i beri se ishi shkaktarët ata. Me shirit dhe me debatet e tyre. Edhe sa për dini, kër erëm nga Greqia, erëm se ishim pa dokumenta, ka qënë 2004. Se po ka në zonë që unë kisha dokumenta. Unë nuk kisha dokumenta absolutisht. Kemi qënë pa dokumenta, kemi punua në punë të zezë në Greqi, shisim si përgjënit në përruk. A dhe një deklaroni që keni jetua 7 vite të lumtura në Greqi me të ndjerin, me babajnë e vajzës tënde, ju deklaroni që vajza juaj është trashëgimtarja e të ndjerit. Trashëgimtarja se është të idhjo, për zonjës është originali i ndjeri Aleksandr. Dhe pa këta kanë dashur të kontaktoj me vajzën time, më falë, për që pa ime nuk i do gjallë në bota ta. Bile para një viti zonjë, më falë, se misoni është i shkutë, para një viti, ishë vjeri i ka kërkua të eni qobani, të kishim biser dhe takim të eni qobani, të shqemi në gjyqë. Por, unë kam vajtur dhe unë si person nuk kam pranuar. I kam thënë vajzës time që Aleksandra të kam kërkua të eni qobani, dëshiron të vesh me mami të qojmë atje, në asë një mënyrë mami. Ata nuk më kanë dashur dhe nuk ja kujtuar pas ka që vitesh, më kujtojnë tani për mua. Atër, zonjë, edhe njerë, për ta sjaruar edhe kunatën tuaj, ish kunatën tuaj, do donim të dinim edhe rruga më ligjore që të vërtetohet edhe njerë se nuk është mirë dhe vajza 16 vjetë që të digjoj debatin midis jush, midis njerëzve të babajt të saj dhe juve. Në problemi fëmijë stresojnë, kalojnë në depresion, zonjë. Po, të kuptoj. Atër, pëse nuk e keni kryer analizën e ADN-s dhe njerë e mirë të marim fund të debatet tuaja? Unë e di me ke kam, s'kam punë budalali që të tyre të kërkojnë në ADN. Unë e di me ke kam... Kur të kërkojnë? Kur të rogë, njësë atë taj? Dhe që nuk i kanë kërkuar njërë. Dhe nuk i kanë kërkuar njërë. Nuk i kanë kërkuar farë absolutisht. Nuk i kanë kërkuar dhe fëmija ime është Aleksandr Gjikës. Dhe bines një pritesaj që janë e një kërkuar njërë. Nuk i kanë kërkuar njërë. Nuk i kanë kërkuar njërë. Në Facebook,
rrugën që nga kopjo daja moj Aleksandra i kanë thënë që pëstime. Pa, pa. Po revizojnë. Po këto janë ignorancira dhe idiotësira që flasin. A ke një vise kishe dekur buri dhe një që ma mandime në telefonë dhe i të për kujt e djallë. Një që fajsojnë, zonjë. Kemi... Se në gjakua, se nuk ja tregon, mire telefon, se i ish bjera, edhe i për kujt e djallë. Shumë rëndë ngjarja, shumë e komplikuar marrëdhënia në këtë familje, por edhe mbas 16 vitesh nuk ka rënë qetësi familja Gjika duke akuzuar Pala njërën... Po, jo, ka ku Pala, ajo ka të dëtë, njështë historisë dhe... Ma më një berat i terë, më një dhe një... Si ta thua, hilagje në kominatë të kominatuar. Më një burën të kominatuar dhe një... Ajo të shikoj vetën e saj? Të shikoj dhe motrën e saj dhe prindrit e saj, s'ka pun me mua fare. Po ti, po ti e një mosi të tërë. S'ka pun fare. Atër, atër. Ka përgjini ajo nuk e ka parë surratin, vajzës time, fytyrë, nuk e ka parë vajzës time. Dhe kur prita në salat e gjyqere në t'i rrë. Po të prita dhe përti, nuk duar gjithjetër, analizët e vepon, vepon të e zërin. Po mija jote, jo se dollet më doj, jo se dollet më të doj. Për ta vendosur këtë gjë, për ta vendosur ju lutëm. Atër, për ta vendosur... Unë e një një që së kam kërkuar. More vesh. Atër, për ta vendosur këtë gjë, ju lutëm. Zonë të një që flita shurë atë mënyrë, se ke vetë fëmi dhe tuftë të kesh. Zonë e të ndërruar. Dua gjë tjetër. Ske pu pare me mua, moj. Me mua ske pu pare ti. Që atë dite që më zonë ta shpia në mënyrë më të mirë zonë. Në mënyrë më të mirë zonë. Në mënyrë më të mirë zonë. More vesh, dhe kujtojni ta një pasë që shmëri të gjithë një uve. Tu të keni. E dikë! Po se nga po ju qështë i kominat i tërë. Një kominat i tërë po ju talë e ju po për të manë. Zunja, mund të ruani gjeftotësin, keni debatuar, nuk keni respektuar njëra tjetërën. Ta një të jalëm fjallën specialistëve. Sepse... A një një të janë për debatim, zonjë të lute. E dhe në pasë që shmë djetë viteve... Unë e di se po e kam ushqyë dhe kam rritur atë vajtë me prindrit e mi. Absolutisht këtë të drejtë, nuk po themi këtë gjë. Këtë vështirë. Po për t'i dhe fund këtë debateve duhet kërë një analizë. Ju jeni e sigur se kush është baba i fëmijës, po Pala tjetër është skeptike. Nuk duhet t'ja di fare, nuk duhet të më shqetësoj fare. Zonja e një të pari që vjetë, nuk duhet të më shqetësoj fare. Të lutem shumë, zonë. Atër, atër, ju lutem. Falemderit, falemderit, sepse për shkak të këti respekti, ndoshta për ertë parë në bas 16 viteve ju edhe po përbaleni me njëra tjetër. Falemderit. Këta jo të shikon të fëmijën tim. Po ma në një të një futetit e të me, me me gjojnë në vajtim. E rishë, një një ma që të që për 30 e 20 me shkima. Një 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 Që do që e kam bërë më procese gjithore, dhe ajo zonja më së të akuzoj qeverinë, më fa bërë më të kamë, që do që e kam bërë në mënyrën i gjore, që i ka në minuar. Atër, do të më duhet sepse nuk po e respektoni njëra tjetërën, nuk po respektoni formatin, po fyeni njëra tjetërën, ndërkohë që... Ajo fletë shumë gabim, që të qeveria, ligjit, Prokuroria, gjykata, avokatët. Unë të gjej kam tërë në mënyrën i gjore. Mua më duhet të dalë një tjetër hapësirë publicitare për gjetur balancën me disjush, do rikthejme në pjesën tjetër, po pa palët, sepse nuk e respektoni njëra tjetërën për ta digjuar, do të më digjoni nga ekranet tashmë, se që ka për thënë avokatja dhe opinionistja. Gjakun e saj, nuk do gjakun e saj, qa të prit me nga jo, lutem shumë, jo të avokatës më që më ka shirë me gojë. Atere, atere, zonja Alban, më dëgjoj pak avokatën, të lutem, po ju bërë një pyetje konkrete, zonja Nigje. Kunata juaj ka pretenduar që nuk është vllai i saj, baba i fëmijës. Faktikisht se nuk na e tha zonja që është në ekran, ka bërë ndonjë gjyqë për atësin? Baba, jo motra, e buritua, jo nëna... Zonja që është sot në studje? Zonja? Jo. Jo, do më thënë, nuk është bërë gjysh për atësi e tjerë, që ti i qëtë atësia. Nuk është bërë? Jo. Se deri tani zonja në studje në thotë që e kam kërkuar që ditën e parë që kur ka linë të fëmija. Nuk është bërë një gjëtë tjë. Thjesht është bërë trashëgimia ligjore edhe një kosisht pjestimi i pasurisë bashkëshortore. Këto janë bërë në gjukatë. Si pas ligjë, si pas regulave, si pas shtetit.
është e qartë. Mirë, jeni shumë e qartë, zonjë, tashmë do të na ndjekësh nga ekrani i televizionit sepse kam të pamundur do doja. Do të kam marrë sipas ligjit, sipas rregullave që çakon. Do të doja të të kisha në lidhje telefonike, por nuk respektoni njëra tjetrën, kaloni në fyerje dhe nuk duhet japim këtë imazh edhe për publikun. Nuk kaloj në fyerje fare se unë nuk jam. Atëherë qëndroni në lidhje telefonike me njërin mbas hapësirës publicitare, rikthehemi bashkë. Miqtë e mi, mbas hapësirës publicitare, jemi drejt për së drejti me zonjën në një lidhje Skype, një përballje shumë e fortë në fakt, mbas 16 viteve, dy ishkunatat me njëra tjetrën, flasim jo vetëm për vetflimin e një qytetari shqiptar që është vetëmbytur në datën 13-14 shtator të vitit 2004, por dhe pasojat që kanë ardhur me këtë vetflim të ti. Gjithsesi, sot vajza e këtij zotrie është 16 vjeçe, ne kemi dëgjuar nënën e saj, e cila nuk ka pranuar të bëjë analizat e ADN-s sepse është e sigurt se kush është babai, se ka qenë e martuar me vllajin e zonjës, ndërkohë që pala tjetër kanë ngritur akuza shumë, po shumë të forta, edhe mbas 16 viteve duke e kërkuar me këmbgulje atësinë e vajzës 16 vjeçare, të cilës i kërkojmë ndjesë në fakt që e kemi bërë objekt të diskutimit ton. Por nuk ishte ky qëllimi i emisionit, ishte qëllimi që të flasim hapur mbi historitë të cilat duhet i trajtojmë në rrugë ligjore dhe emocionale. Nuk e di, Regjia, më jepni një konfirmim, e kam edhe zonjën në lidhje të drejtë për drejtë telefonike? Atëherë po rimerret edhe një herë zonja, shpresoj ta dëgjoj komentin e avokates fillimisht të Nexhi Beqiri dhe më pas të opinionistes Elena Lilaj. Zonja Nexhi, jemi mësuar me këto histori, por edhe shkaqet që na bëjnë pamundur lidhjen telefonike me lidhjen Skype, sjell edhe më shumë ndoshta debate dhe më të fortë, sepse kur janë në këtë studio është më e lehtë menaxhimi i situatës. Jo, unë shikoj një gjë të mirë që jemi kthyer në identitetin e emisionit. Po. Kështu që kam shumë interes për shikuesit tan. Jan probleme që nuk ndalin, qoftë edhe me vendim të Këshillit të Ministrëve, që do thotë, problemet janë aty, biles fakti i sotëm, rasti i sotëm vërteton që edhe mbas 16 vjetësh që ka ndodhur ikja, mbytja e vëllait të zonjës që sot ka ardhur në këtë emision, përsëri problemi ekziston. Dua të them një gjë të vogël, e cila ndoshta nuk është thjesht sa për të kaluar radhën, por është me rëndësi për ata që duan të vinë në këtë emision. Në qoftë se shkon në një emision televiziv thjesht të ditës brazësh, atë që ti ke ndjerë brenda vetes, kjo është shumë pak. Por mos thon është asgjë, sepse dritaret e ekraneve, ajo katror ekran, nuk është që ti të shkosh dhe të nxjerrësh dufin tënd. Prandaj dhe duhet të zgjidhet rasti nga ata që vinë, në mënyrë që jo thjesht të zbrazet personi, por të përcjell një mesazh tek ata që shikojnë, që do të thotë duhet të ketë vlerë shoqërore ajo që transmetohet në një emision. Prandaj zonja që ka ardhur thjesht për të shprehur dertin e vet, domethënë duhet të mendohet mirë që ka dhe palë të tjera, siç është mbesa e saj apo kunata e saj, e cila jeton akoma me dhimbjen për bashortin, njëkohësisht që ka rritur një vajzë 16 vjeçe e vetme. Këtu është vështirë të gjykosh të gjitha se ka të drejtë zonja që ankohet apo nona e vajzës 16 vjeçe. Por mua më bëri përshtypje një fakt. Kjo zonjë pas ka vënë emrin vajzës Aleksandra. Do më thënë, bashorti i saj kishte një emër shqiptar, kishte dhe një emër tjetër Aleksandr në Greqi, dhe si duket në respekt të bashorti që humbi, i vuri emrin Aleksandra. Pra, babai Aleksandr, Aleksandra vajza. Çfar duhet të them tjetër që është shumë e rëndësishme? Për 7 vjet që ka jetuar vëllai i zonjës bashkë me bashortën dhe që sollën jetë një vajzë, në qoftë se nuk shkonte mirë çifti, kishte patur të gjithë të drejtën e lishme vëllai i zonjës është në ekran akoma, që ta ndante, të bënte zgjidhje martese. Pra e ka patë drejtën, në qoftë se nuk shkonte ky çift. Por fakti që nuk janë darë, ose ka pritur të supozojmë që do rregulloheshin marrëdhëniet, ose, si thuash, ardhja, ngelja shtatzën e bashortes, mund ta ketë përmirësuar, mund ta ketë përkeqësuar gjendje, sepse faktikisht ai edhe u vetvran në një kuptim. Që do thotë që është shumë e vështirë, domethënë, dhe për të thënë se pse u vetvra. Domethënë, arbeni në lishenin e Tiranës, pse u vetëm mbyt.
un mund të dyshoj familja dhe në një kuptim mund të japim të drejtë, se thot pse shkojt drejt mbytjes. Por ama, zonja në përton në tha që ai ka patur probleme. Mund të ke patur probleme psikologjike, mund të ke patur një lloj depresioni. Domethënë sa kohë që neve nuk thellohemi në shfaqjet e personit, qoftë edhe vllai, motra, prindrit, nusja vllajt e tjerë, sa kohë që ne nuk shqetësohemi për t'i thënë që shko vizitohu, natyrisht që do supozojmë. Dhe mbasi u mbyt, motra dhe familjarët kanë supozuar deri dhe në rastin që nuk është fëmia e tyre. Me ligj tani Kodi familjes, në 170, 180, 83, 84, trajton problemet e amësis dhe atësis, njëkohësisht trajton dhe problemin se si mundet që të provohet kjo me anë të adënës. E para njerë që të njëhet atësia, natyrisht kjo bëhet me një, si thuash, pohim vullnetar në gjendje civile, njëkohësisht bëhet dhe me ligj kur mohohet nga babai. Në rastin konkret, fëmia ka lindur mbasi ka vdekur babai. Atëherë, trashëgimtarët ligjor të djalit të vdekur, në këtë rast është jo vetëm gruaja dhe vajza, por njëkohësisht janë edhe të dy prindërit dhe motra e tjerë. Pra janë këta trashëgimtar. Atëherë këta mund të kishin të drejtën, janë në familjen e tyre, në rrethin e parë të afërmit të djalit. Kan pa të drejtën me pash për 16 vite që të kërkojnë në gjykat të mohimin e atësis të vajzës lidur. Zonja tha që e kemi kërkuar. Nuk e kanë kërkuar, sepse nuk ka një vendim gjukate, nuk mamaja e vajzës tha që nuk është shtruar ky problem, thjesht kemi bërë trashëgimi ligjore dhe njëkohësisht pjesëtimin e pasurisë bashkëshortore, por derisa bashkëshortja dhe vajza e lindur mbas 4 muajsh të vdekjes së babait janë trashëgimtar ligjor të asaj pasurie që ata kishin bashkë me dy prindërit e tij. Në kushtet konkrete, çfarë problemi tjetër ka? Edhe sikur, domethënë, të kishte lindur brenda 365 ditëve, domethënë që ka vdekur babai i fëmijës, përsëri fëmija regjistrohet me atë atësi. Edhe tjetra, edhe kur bëhen procedurat ligjore për njohje atësie, është e vështirë, sepse ligji shqiptar, ashtu si shumë ligje të vendeve të lindjes, po dhe në përëndim, nuk japin garancit procedurale në mënyrë që ta detyrojnë personin të cili është i paditur, prej të cilit kërkohet të njihet atësia e fëmijës, pra nuk detyrohet me ligj që të shkojë të bëjë adënën si një element thelbësor për të përcaktuar nëse është atësia apo jo. Pra, ti e përjashton mundësinë që familjarët e të ndjerit të kërkojnë kryerjen e analizës së ADN-s, sepse ato kanë plotësisht të drejtë të dyshojnë, të mos dyshojnë, të kërkojnë analizë ADN-je, por ti thua që ligji shqiptar nuk e njeh detyrimin që kjo zonjë? Jo. Nuk ka shumë garanci procedurale për ta detyruar që personi të shkoj të bëj adënën. Në gjuhë më të thjeshtë për ta kuptuar zonja, sepse ajo thotë, mbas 16 vitesh, unë e kërkoj, sepse zonja ka bërë çelin e aktit trashëgimisë me të pa drejtë për para se i ndjeri të bënde të 40-at. Ritual tashmë që dihet shqiptar. Atëherë nëse kjo motër apo një nga prindrit kërkon në gjykat. Edhe zotëria 88 vjeç. Po, babai. Që të hiqet atësia e fëmijës Aleksandra, po? Gjykata do bëj një gjyq. Do thresi si të paditur mamën e vajzës. Po? Por ama nuk e detyron që si pra, thash, zonja ka të drejtë mamaja Aleksandrës të bëjë rezistencë mos kryej analizën. E dëgjuam sot ne tha, po? Un kam dinjitetin tim. Ai ka qenë bashkëshorti im, po? Ka qenë me ligj, kam patur një lidhje martese, një martesë ligjore. Ka lindur brenda 365 ditëve të... Pra me pak fjalë zonja Nixhi, po më thua që ligji do ta lë të hapur këtë konflikt? Po, shiko. E para njerë që... Se jam në fund dhe duhet kaloj linjën dhe tek Elena, të lutem. E para njerë mua më duket as pak normale, që mbas 16 vjetësh ngrejnë këtë pretendim. Jo, zonja thotë kam kërkuar në 16 vite, por nuk kemi arritur asgjë. Le ta kërkoj në gjykat. Po. Uroj që të jetë, domethënë, ADN-ja dhe të jetë ashtu siç mamaja e vajzës pretendon që babai i vajzës është Beni apo Aleksandri, por unë mendoj që të vështirë sepse nuk detyrohet për ta bërë ADN-n. Kjo, si thua, lihet në vullnetin e tyre. Pra, po themi që do kemi një konflikt hapur pak a shumë. Po le ta provojnë. Le ta provojnë, edhe pse kanë provuar 16 vite, ta riprovojnë edhe një herë tjetër thonë. Nuk kanë provuar gjë deri tani.
Tani janë kujtuar si ta bëjnë zonjës. Tani janë kujtuar ta bëjnë me liq. Okay. Nuk e kuptoj, nuk ka asnjë vlerë në kuptimin që vajza, si thuash, cënohet digniteti jo vetëm i bashkëshortes, po dhe i vajzës, e cila, domethënë, një si baba dhe respekton deri në fund Arbenin apo Aleksandrin. Unë do të pyes palët në qoftë se gjykata do të vendosi nëpërmjet analizës së ADN-s se kush është baba i vajzës 16 vjeçare, thash edhe një herë nuk ishte ai objekti i gjithë këtij diskutimi sot, por ishte ngjarja tragjike e babait dhe dyshimet që kishin familjarët e tij, por gjithsesi të dyja zonjave do t'i bëj një pyetje në fund të këtij emisioni. Fjala shkon tek lidhja jone drejt për drejt me Helena Lilajn, e cila ndodhet në një ambient të televizionit News 24, për dhënë edhe ajo vlerësimin e saj në këtë përballje shumë të fortë. Po, Helen? Po, Evis, në fakt, dëgjova me shumë vëmendje gjithë historinë dhe u përfshira, jam tepër e përfshirë në fakt brenda kësaj historie. Ka shumë personazhe, shumë ngjarje, të cilat her pas here na kujtojnë dhe histori të cilat i dëgjojmë edhe në ditët e zakonshme dhe në marrëdhënie të zakonshme që ne kemi me njerëzit të cilët na rrethojnë dhe i njohim. Ka shumë kënde në të cilat mund ta shohësh të si histori, por në fakt duke dëgjuar edhe avokatët dhe duke patur parasysh situatën në cilën mund të gjendet një fëmijë, unë doja ta pozicionoja pak veten time tek vajza e cila është në moshën 16 vjeçë dhe kemi një trazim të saj, ndoshta edhe të marrëdhënies së saj me nënën dhe të marrëdhënies së saj me, po themi, me babain e munguar në gjithë këto vite. Është pak e vështirë që pas shumë vitesh ku kemi të paktën 16 vite mungesë, që të rikthehemi dhe të trazojmë, po themi, emocionet edhe pjesën ndjesore, sentimentale të vajzës. Pas 16 vitesh ka një konflikt i cili mendoj shumë me shumë të drejtë e tha dhe avokati, është një konflikt i cili mund të vi kaq i heshtur në formën e një, po themi, si një formën e një vulkani dhe shpërthen gjakrat dhe thjesht i trazon marrëdhëniet mes tyre. Pas shumë vitesh, unë nuk mendoj asnjëherë, nuk e kam menduar se në një marrëdhënie e cila mund të jetë marrëdhënie funksionale, mund të ketë nevojë për partner të tjerë, dua të dalë te zonja, nëse ajo u shpreh se ka jetuar shumë e lumtur me bashkëshortin e saj, me pa diskutim dua ta mbështes fortësisht idenë se nuk mund të kemi nuk mund të hedhim hipoteza me bi ADN-n ose mbi, po themi, vajzën e cila është e zotërisë ndjerë. E para dhe e dyta, që më shqetëson një është mase, do shta mund t'jenë çështje pronash dhe nuk e di ku janë hallat të cilat nuk janë kujtuar ndoshta edhe më përpara dhe është pak e vështirë që një vajzë në moshën 16 vjeç dhe pak ajo do shikoj vetë me sytë e mendjes dhe të zemrës vetë vendimet e jetës vetë dhe nuk e kuptoj pse pas kaq shumë vitesh është e nevojshme të zgjohen në situata të tilla dhe nuk mendoj që nëna e vajzës, jo për ta mbështetur nënën e vajzës, nuk mendoj që nëna e vajzës do rrisë një vajzë për 16 vite me statusin e jetimit, se ne dim shumë mirë se sa e vështirë është të jesh edhe të jetosh pa njërin prind, të marrësh, domethënë, të pensionimin, se e përmendi pak pensionin, domethënë, të prindit. Domethënë, janë gjëra në vend që të kujdesemi më tepër për emrin e të ndjerit dhe ndoshta do kishim gjetur një formë tjetër bashkëpunimi halla dhe familjarët me vajzën për ta ruajtur më mirë, po themi, marrëdhënien edhe mes tyre, edhe mes vajzës, sesa në një kohë pas kaq shumë vitesh, në të cilën ne nuk e dim dhe të hedhim baltë mbi një marrëdhënie ku zonja të paktën e mora në deklaratë të drejtë, zonja u shpreh se ka qenë e lumtur në kohën me cilën ka bashkëtuar, ka qenë martuar me partnerin e saj, me burrin e saj. Në këtë situatë, të them të drejtën, Evis, janë disa forma në cilat ne mund ta trajtojmë dhe mund t'japim mesazhe ose mund t'japim opinione, kemi dëgjuar herë pas herë, nuk po lidhen fare me këto ide të grave dhe komunikimet urbane të magjive, të përfitimeve etj etj, po mua më shqetëson fakti dhe se nëse ndoshta edhe palën dhe e cila i beson këto gjëra, edhe pse jemi në ekran dhe në një ekran shumë serioz, është edhe një pjesë e popullatës, e qytetarëve, të cilët besojnë tek këto gjëra. Prandaj unë bëra dhe ndëryrjen time teksa fola me zonjën. Patjetër, ti je nga grupi i popullatës që i pranon këto gjëra.
E kuptoj, po ne nuk mund të ndërtojmë, dhe më thonë, dhe nuk mund të kemi një të armë të sigurt dhe të shëndetshme nëse mund të pozicionojmë dhe të veten, dhe më thonë, vetëm në gjendje të tilla, të cilat ndoshta dhe mund të ekzistojmë, por ne po flasim për avancime të shkencës dhe të marrëdhënies, ne po flasim për mundësinë që kemi për të bërë ADN dhe ne nuk më flasim për kohën disa kohë përpara kur kanë qenë të ndikueshme ndoshta edhe këto situata, sepse nëse shohim filmat her pas herë ose nëse dëgjojmë historitë e gjyshëve her pas here i përmendim, po ne jetojmë në një kohë shumë vitale, shumë teknologjike, shumë të avancuar dhe nuk mendoj që jeta e të rive, ne flasim për pas vite 2000 e vis, domethënë 2004 dhe këtej, dhe ne jemi në një shoqëri dhe një bashkëtesë shumë bashkëkohore. Gjithsesi mos të bëjmë tani Elen sikur nuk i shohim të gjitha këto situata në jetën tonë të përditshme, por ti shikoj shumë të gjithë qytetarët, ata që i besojnë dhe ata që nuk i besojnë, i shikoj shumë këto situata dhe vetëm ajo që më shqetëson. Personalisht e vetëm ajo që më shqetëson është kur familjet e mëdhaja dhe familjet e vogla, dhe më thënë halat, pjesarët e familjes e cilët kanë ndërtuar familjet e tyre, është mirë që të mos përzien në familjet e vogla. Edhe kur kemi vetë flim, si rasti konkret, Elen, se kemi një vetë flim me shumë pikë pyetje. Basë një grindje të të motra e të ndirit, vllajim doja këtë iniciativë. Ndoshta diçka ka ndodhur thotë dhe vllajim nuk sillte në jetë trashëgimtar. Nëse motra qenka apo prindrit e të ndjerit janë shumë të vendosur që zotria e ndjer nuk ka sjell në jetë trashëgimtar, nuk sillte dot. Atëherë pa e fyer zonjën tjetër, e cila është në dinjitetin e saj. Patjetër mund të ketë drejtën e saj që thotë unë di se me kë e kam fëmin tim. Ajo situatë, jam dakord me avokatën sepse mund të kishim pasur mundësi që ato të divorcoheshin. Po mi pra duhet të shëshuar me ligjin, por ligji përjashton ka këtë gjë. Ky është edhe debati sot. Është ligji që duhet i rregulloj këto gjëra. E vis, të lutem. E vis, më dëgjoj vetëm një moment. Kur ka ndodhur vetëlimi i tij, ishte 6 muaj 7 zën bashortja. As nuk ish filluar ndonjë procedurë për zgjidhje martese. Qofse dyshonte, gjë më parë do kishte bërë një kërkesë padi, do i kishte dorëzuar në gjykat, të paktën për t'i treguar gjithë njerëzve që shiko, nuk e kam me mua këtë fëmijë. Por ne sa u ka shpërfaktë gjithë martese, nuk e kemi në jetë. Nuk e ka ndërmarrë një iniciativë të tillë. Ka qenë, nuk ka qenë në majtë të malit për të mos atje me të dyja palët, por që ligji duhet ta rregullojë edhe mbas 16 vite të Shelen, kjo është e drejta e çdo qytetari këtë konflikt. Ne dëgjuam në një debat televiziv dhe ishte shumë i ashpër. Evis, histori, Evis, të lutem më lër të shpjegoj vetëm një gjë. Atëherë jam në fund, po. Evis, vetëm një gjë. E vetmja personalisht si Elena, të drejt do jepja vetëm vajzës pasi është trazuar nga kjo situatë debatesh mes një familjarëve të saj, vetëm të drejt mendoj që edhe ligji do t'ia japë është vajza për ta ndoshta nëse është trazuar emocionalisht dhe ka pikpyetje në mendjen e saj që nuk mund të jetë vajza e Aleksandrit, atëherë vetëm asaj mund t'i lind besojë drejta për ta sqaruar dhe shumë mirë. Kjo është ajo që dorëm të thonim. Faleminderit Elen, vajza sot aktualisht është 16 sipas hallës në 17 vjeç. A mundet që kur vajza të mbushë 18 vjeç t'i japi një përgjigje familjes së babait? Po, dhe do të jetë shumë herë më korrekte, shumë herë më mirë që kur mbush 18 vjeç se diçka më kaloi këtu, dhe faleminderit Elena që e solle në vëmendje që ajo ka të drejtë që të kërkojë të bëj verifikimin, që atë duhet të presim edhe pak kur kanë kaluar 16 apo 17 vite, të lëmë edhe një vit e gjysmë derisa vajza të bëj 18 dhe ajo ka të drejtë të kërkojë edhe pretendimet e familjes babait, por edhe të vënë në vend dinjitetin e nënës. Atëherë me hallën e vajzës do doja të lidhesha në këtë fund e emisioni. Të lutem se jam në fund për ta përmbyllur dhe kam një pyetje të përbashkët bashkë me zonjën. Në qoftë se do gjykata do ta detyroj zonjën të kryejë analizat e ADN-s dhe do rezultojë që është mbesa juaj, ju do ta pranoni vajzën si pjesë të gjakut tuaj, familjes tuaj? Po jo. Unë në qoftë se është fëmia e vllajit tim, hallaj ti këtë delegat. Faleminderit shumë. Faleminderit. Jo, gjithë vite që kam marrë, po? Në këtë alantike, faleminderit. Jam kundra. Okej, okay, atëherë, nuk jeni kundra, por duhet rritet vajza dhe në moshën 18 vjeç duhet ta kërkoj vetëm mbesa juaj. Faleminderit që ishit drejt për së drejti në këtë studio. Dua të falenderoj edhe zonjën të cilën duhet i bëj një pyetje, mami të Aleksandrës. Zonjë, më dëgjon? Për të disatën e ertë kemi thënë zojën, unë pak zërin e televizorit se jemi me disa minuta abones. Po, po,
ja një minutë se po dëgjoja, më fal. Të lutem, duhet ulësh zërin e televizorit, më ndjekësh vetëm nëpërmjet telefonit. Atëherë, nëse vajza rritet një ditë apo gjykata vendos që ajo është trashëgimtarja e babait të saj, ju çfarë do vendosni të mbani një marrëdhënie me familjarët e ish-bashortit? Absolutisht, për mua janë të vdekur dhe unë për ta jam e vdekur. Bashkë me vajzën time, çka ka deklaruar vajza ime. Okay. Nuk do të ja di për asnjë nga ata se kam hequr pikën e zezë me ta. Më kanë vërtitur në përshkallë shtëpisë se shtup të flasë televizor zoj. Mirë, unë falenderoj sepse dhe publiku ndoshta qesh. Po ajo e gjithë tjetër fytyra ashtu si është aty. Dhe ku ka ndodhur ngjarja, ajo zoj nuk ka qenë fare aty, ka qenë në Janin. Edhe ajo tjetër ka qenë aty, ato kanë qenë shkaktarët. Me gjithë ato u kanë dhënë zot i lart. Falenderoj avokatin, falenderoj opinionistën. Edhe ju me bashkë jeni njëri me zemër. Faleminderit Zorin sepse keni pranuar në mënyrë shumë të shpejtë ftesën e emisionit me zemër të hapur, kur e kishit refuzuar edhe më parë një ftesë televizive. Faleminderit edhe një herë Zorin. Kam një vajzë, një Aleksandër të mrekullueshme. Ma përqafo vajzën dhe e përshëndesim. Duhet bëjë Aleksandra 18 vjeç dhe ti sqaroj të gjitha situatat në familjen e babait. Faleminderit, ju përshëndes. Faleminderit Zonja Nexhi, faleminderit Helena Alila që ishit me mua ditën e sotme në këtë studio. Faleminderit miq që na keni ndjekur drejt përse drejti në ekranin e televizionit News 24 dhe jo vetëm, kemi qenë në live stream në Balkan Web, njëkohësisht edhe në Radio News 24. Tashmë ju i keni dërguar mesazhet dhe opinionet tuaja në lidhje me këtë temë dhe me këtë balë shumë të fort ditën e sotme midis dy kunatash me akuza të pazakonta. Ndoshta por që histori të tilla ne i hasim vazhdimisht në miqësit tona, në rrjetet tona familjare dhe bëjmë gjithmonë indiferentin. Ndërkohë që në rrjetet tona sociale në Facebook dhe në Instagram ju mund të gjeni të gjitha mënyrat tona të kontaktit për të bërë denoncimet tuaja, për të bërë pjesë e kësaj studie. Çdo ditë do falenderoj nga zemra Agjencinë e Lajmeve Balkan Web, Gazeta Shqiptare online dhe print dhe Panorama online për pasqyrimin që i bëjnë emisionit ditë pas dite. Të gjithë ju që keni dëshiruar ta ndiqni këtë emision dhe nuk na keni ndjekur dot drejt përse drejti, na ndiqni edhe në kanalin tonë në YouTube News 24 Albania. Klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe aty gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Bashkë takohemi në ditën e vim. Deri atëherë miru takofshim.